A lejot namazit shqip. Namazit shqip nuk lejohet. Namazit shqip, çdo ritual për të cilin islami ka paraqitur, të kryet dhe të zbatohet në formën e vetë, të përcaktuar nga ana e shariatit, me formulat e saj, duhesh më përmbaj. E shqip nuk lejohet. E kanë pyet një rrogjë Jakub për çse. A lejohet ka thonë shqip, dhe po ti kush kësh me bliace e në bonatora të hapat që i ki për dhimta, që që tu do? Penicilina, a i dhunë, kafetit duhet, analgin, jo, fa puna nuk besoj, në du shqip. Jo, për nuk e mërëve, shaj farmaciste. Pse? Se gjua atyre është gjua latine, medicinës. E a i fa të penicilinin, a? Almacinin. Kanë. A ndodhe. Kërë të më thunë shqip që atër kanë e pi. Heq më se përdo, së mu është ki molik më shumë, hetë zëvdekja. Ashtu i për në gjënë dhe kjo. Namazin është në gjuhën arabe, jo që qojë minat, po është gjuhë e fejes, sa kishtë e bëha shqiptare shqipë, Amerikani, Amerikanse, Francesi, Francisht, Gjermani, Gjermani, shka u bëha? Andaj është gjuhë internacional, edhe më këtë gjuhë, edhe Allahu dhe në shanën e adhuron, edhe për këtë bëhë unik dhe përbashkët. Andaj nuk lejohet namazi në gjuhën shqipe. Lutje tjera mund është një banë në gjuhën shqipe. Namazi nga tekbiri deri te selami nuk lejohet në gjuhën shqipe, nuk pranohet. A dishme pashtu pyetje? Jo, çfarë do të thotë milidha që thave lutjet a pranohen? Do të thonë drejt lutjet a pranohen? A lutjet dhe dua pranohen. Po edhe këtu kam një vërejtje, është mendimi im, edhe lutjet nuk i preferoj unë në fazë. Në namazin fasë, nuk i preferoj lutjet jashtë gjuhës arabe. Kjo është mendimi jam. Edhe mbështetim argumente. Në nafile, ba, në nafas nuk e preferoj jashtë gjuhës arabe. Se për namira vetë në fasë nuk ka të liru. Në namazin nafile ka të liru. është falë hunqë. Nafile është falë në deve. Ka ecë me deve dhe ka falë. A të kanë rukiblja. Qa namazin? Se nafile. Në fakt nuk ka të liru. Andaj nga ky koncept të rektor, nga ky fakt une e kam mendimin se farz jo. Jashtë farzit, në sunet, në nafile, lutësh në sejgjde, shqip pa problem. Ama në farz, ka mendimin që të në farz lejo. Mi po une nuk e mbrojat mendim.